Dashurinë halal në jetën bashkëshortore e ka themeluar Zoti në Kur'anin famëlar dhe e ka ngjidhur profeti alayhis salam me porositë dhe me këshillat e tij. Kështu që një musliman i mirë nuk ka ditë dashurie, as ditë të dashuruarish. Po një musliman i mirë, një bashkëshort i mirë është i dashur gjithmonë me bashkëshorten e tij. Një musliman i mirë është një bashkëshort i mirë, dhe një muslimane e mirë nuk ka ditë të dashuruarish, as ditë dashurie, po ka dashuri pafund për bashkëshortin e saj, për burrin e saj. Dhe ajo gjithmonë është e dashuruar me burrin e saj, dhe se s'ka mashkull mbi sipërfaqen e tokës që mund zej vend në synin e saj përveç burrit të saj. Sepse në jetën bashkëshortore të Islamit është besnikëria, është nderi, është diçka që nuk ka kompromis, sepse ky është Islami. Kjo është feja e Zotit xhella xhelalu.